Ju në gjatjeta juve, a e dini se ekziston një vend në hartën e botës pothuajse i panjohur për publikun e gjerë, por që mund të vendos fatin e ekonomisë globale. Një territor i vogël në skajin e Afrikës, që ndodhet pikërisht aty, ku kalojnë arterjet kryesore të tregtisë botërore, ku çdo ditë lëvizin miliarda e dhjetra miliarda dollar energji, mallra dhe interesa strategjike. Sot, teksa bota është e përqendruar në tensionet mes Shebas dhe Iranit, dhe po presin me katër sy fillimin e negociatave, vazhdimin e tyre dhe epilogun e tyre, në heshtje është duke u përgatitur një përplasje edhe më e madhe për një vend që quhet Somaliland, tema e sotshme. Në këtë pikë ku takohen Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina, Izraeli dhe Turqia, nuk bëhet fjalë më për një konflikt të mundshëm rajonal, por për kontrollin e rrugëve detare që mbajnë gjallë ekonominë e botës. Kjo është gryka e Babul Mandab, porta që lidh detin e Kuq me oqeanin, që kalon për gjatë brigjeve të Somalilandit. Një pikë që historikisht ka tërhequr perandori, luftra dhe interesa të mëdha. Nga perandoria osmane e dikurshme, tek fuqitë koloniale evropiane, e deri tek strategjit moderne ushtarake, kjo zonë ka qenë gjithmonë në qendër të betejës për dominim global. Por, miq, ajo që e bën këtë histori edhe më tronditse, interesante e mos të them të çuditshme, e që shumë pak nga njerëzit e din. Në periudha të ndryshme historike, edhe shqiptarët kanë qenë pjesë e këtij konfigurimi strategjik, duke ndikuar në kontrollin e rrugëve të detit të Kuq dhe më gjerë. Sot historia po rikthehet, por jo me shqiptarët faktor aty, por me aktorë të rinj dhe me një rrezik shumë më të madh se çka qenë më parë. Ironi e historisë. Kjo nuk është hera e parë që kjo zonë bëhet epicender sërish e betejave të mëdha e superfuqive të kohës. Përpara nga flota osmane e deri tek flotat e fuqive koloniale që bombardonin pa mëshirë për kontrollin e rrugëve detare, kjo tokë e Somalilandit ka parë çdo gjë me sytë e saj. Madje, në hije të kësaj historie, gjenden edhe figura me origjinë shqiptare si pjesë e perandorisë osmane të dikurshme, të cilët kanë qenë faktor determinant të konfigurimit strategjik të kohës. Sot historia po përsëritet, e them edhe njëre, por kësaj here, jo si një luftë rajonale si që ka ndodhur më parë, por si një paralajmërim i frikshëm për diçka shumë më të madhe. Paralajmërim për një përplasje që mund ta ndryshoj botën përgjithmonë. Se çka është ky Somaliland, për të cilën e bëra këtë hyrje, do të mësojmë në minutat në vazhdim. Somalilandi, apo dikush e quan Somaliland, ndodhet në pjesën veriore të Republikës së Somalisë dhe ka një pozicion strategjik në gjirin e Adenit ball për ball në aton detit me Babul Mandab të Yemenit. Ky vend po bëhet vatër e nxehtë e një konflikti ndërkombëtar që veç s'ka filluar për sigurinë, energjinë dhe lëvizjen e tregtisë globale. Ai ndodhet në një rrugë detare ku kalon rreth 12%
e tregtisë globale dhe mbi 40% e tregtisë midis Evropës dhe Azisë. Prandaj, Somalilandi është kthyer në një fushë përplasjeje e rrezikshme me prezencë të madhe të flotave ushtarake, të fuqive të kohës së tanishme, për ta luftuar her piraterinë e her kërcënimet e sigurisë, përfshirë edhe sulmet e Huthive. Miq, kush e ka pa filmin Captain Phillips, nëse ju kujtohet, i gjiruar, nëse nuk jam gabim, në vitin 2013, me personazhin kryesor, aktorin Tom Hanks, e ka kuptuar rëndësinë e Somalilandit dhe qasaj grykës për të cilën po flasim në këtë video. Filmi Captain Phillips tregon historinë e kapitenit amerikan Richard Phillips, që ka qenë udhëheci i Anijës. I Anijës, të cilën e sulmojnë piratët somalez në brigjet e Afrikës Lindore, në zonën e asaj që quhet Gulf of Aden, apo Gryka, Ngushtica, Gjiri i Adenit. Momenti më interesant i ati filmi, ajo fjala legendare e saj është kur somalezët, piratët somalez e pushtojnë Anijen, e kapin Tom Hanksin, kapitenin e Anijës, edhe njëri prej tyre, udhëheci i piratëve, i thet, "Look at me, I am the captain now", që do të mbetet një fjali e përdorur edhe në libra, studime, analiza të marrëdhënieve ndërkombëtare, se kapten i botës dhe i rrugëve detare është pikërisht ai i cili e ka në dorë kontrollin e grykës së Adenit, Gjirit të Adenit, pra të pjesëve detare, bregdetare të Somalilandit. Sot pra këto, në këtë video të nderuar, do të shpjegoj zhvillimin politik të Somalilandit, pse vendosi të shkëputet nga Somalia, rëndësia strategjike e këtij vendi dhe, çka është interesante, pse administrata amerikane e Donald Trump dëshiron ta njohë atë dhe ku mund të ndërthuret Somalilandi me Kosovën. Për me shqiptarët do ta tregoj në fund, po ku ndërlidhet çështja e Somalilandit me çështjen e Kosovës. E dini se keni mësua deri më tani prej meje se jam i interesuar ta kuptoj historinë mirë, ta lexoj historinë. Jam i pasionuar ta kuptoj historinë, por në kuptim kuranor të leximit të historisë, që të nxirren mësime nga ajo që lexohet dhe mësohet nga historia. Jo të kuptohet historia si një zhvillim i ngjarjeve, i akteve të popujve dhe të njerëzve të mëdhaj. Ajo është një përshkrim deskriptiv, por historia që mua më jep mesazhe se çfarë nën kuptohet dhe çfarë mund të nxjerrim, çfarë mësime mund të nxjerrim sot nga ngjarjet dhe personazhet e njohura në të kaluarën historike. Zhvillimin historik që do ta shpjegoj tani, mos e merrni pra në atë kuptimin historik klasik, por mundohuni ta lexoni nën lupën, nën hijen, nën kuptimin kuranor të leximit të historisë, që të nxjerren mesazhet e duhura dhe të nevojshme nga ngjarjet e kaluara të historisë. Po e nisi. Fuqitë koloniale perëndimore, Franca, Britania dhe Italia
e pushtojnë Somalin. Pasi ta pushtojnë, e ndajnë në disa pjesë, sidomos pas konferencës së Berlinit. Italia, me këtë ndarje, e merr nën kontroll Somalin jugore, me kryeqytet Mogadishun, që është kjo Somalia që njihet sot. Britania e merr veriun e Somalisë atëhershme, me kryeqytetin Hargeisa, ndërsa Franca e kolonizon pjesën e Somalisë që do të gjuhet më pastaj Gjibuti. Përveç forcave koloniale evropiane, në tokat e Somalisë i shtin gishtat edhe fuqi të atëhershme afrikane. Etiopia e merr nën kontroll Ogadenin, ndërsa Kenia zgjerohet ka pjesët më veriore të Somalisë. Kështu, miq, populli somalez i pafuqishëm t'ju rri në ball fuqive të jashtme, njëjtë sikur shqiptarët në gjeografin e tyre pas shpërbërjes së perandërisë osmane. Populli somalez e ndai në 5 entitete të ndryshme në shërbim natyrisht krejtësisht të fuqive koloniale dhe të Etiopisë dhe Kenisë atëhershme. Ndarja dhe masakrimi i Somalisë një ditë e nxit popullin e atyshëm që të ngriten në këmbë me idenë kombëtare për bashkim të gjithë somalezëve në një shtet të vetëm përgjatë detit të Kuq dhe gjirit të Adenit, që e quanin ata Somalia e Madhe. Megjithatë, në vitin 1960 tani, pas përfundimit të kolonializmit, Somalia veriore, kjo që quhet sot Somaliland, bëhet shtet i pavarur me kryeqytet Hargeisën dhe njihet nga disa shtete të OKB-s, që më pastaj i tërheqin njohjet. Në të njëjtin vit, miq, edhe kjo pjesa jugore e Somalisë e fiton pavarësinë nga Italia. Të dyja u bashkuan për të krijuar Republikën e Somalisë me kryeqytet, këtë qytetin e pjesës jugore, Mogadishun, me shpresën që më vonë do t'i bashkohet edhe pjesa tjetër lart, ajo pjesa e Gjibutit. Por kjo ëndër dështoi u shua shumë shpejt. Gjibuti refuzon bashkimin me Somalinë am. Somalia nuk arriti të përfshin as teritoret somaleze që mbeten nën okupimin etiopian dhe kenian, dhe politikat e dhunshme më pastaj të presidentit Said Barre, e keni dëgjuar ndoshta, sigurisht quan në një kaos dhe luftë civile që zgjati më shumë se 20 vjet. Kjo luftë pa t'i shkatëruar çdo gjë, rënuar shtetin dhe shtetësinë e Somalisë, dhe Somalia u pati bërë vend në të cilin kufomat që vdisnin nga uria, etja dhe smundja i hanin çakojt dhe i hanin skifterat dhe shqiponjat e Afrikës. Janë pamje të cilat i qiste her pas here në faqet e saja dhe revista National Geographic. Revist kjo për të cilën kam qenë parapagues hiç më pak se 12 vitje. Rënja e regjimit të Said Barre shënon një fillimin e një periudhe anarkike shtetnore, duke u krijuar kushtet për lindjen e këtij Somalilandit për të cilin po flasëm si një entitet de facto i pavarur, të cilin vitin e kaluar Netanyahu, Izraeli, administrata e luftës e tij, bëhet shteti i parë në botë që e nje këtë Somaliland. Arsyet, ndër luftimet, konfliktet me Turqinë dhe kupuqen interesat amerikano-izraelite
dhe turke në anën tjetër në Somaliland, do ta mësoni në minutat në vazhdim. Derisa Somalia u përfshin nga lufta, pjesa veriore që ky Somalilandi arrin një farë konsolidimi të një stabilitetit të brisht. Formohet një qeveri lokale e udhëhequr nga Mohammed Ibrahim Egal, i cili siguron një nivel të pranueshëm zhvillimi, por shumë larg edhe vendeve fqinje të tjera afrikane. Në vitin 1990, liderët e rajonit të pjesës veriore të Somalilandit shpallin pavarësinë dhe krijojnë Republikën e Somalilandit. Edhe pse ruajti dhe zhvilloi një stabilitet, ajo ende nuk është njohur ndërkombëtarisht përveç Izraelit. Faktorët gjeografik dhe demografik e kanë ndihmu shumë stabilitetin e rajonit të qëtij Somalilandit, për shkak se popullsia e kësaj pjese 6 milionëshe, që janë 6 milion, në total shumica vijnë nga fisi Isak, çka sjell një kohezion social, ndryshe nga Somalia e poshtme jugore, ku konfliktet fisnore vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Atë të cilën e lën kolonialistët pas, dhe atë të cilën e bëjnë fuqit e ndryshme interferuse në popullin somales, janë aktorët, faktorët dhe shkaktarët e gjendjes kaotike, të mjerueshme, ku për një kohë kanë vdek me mira e me mira njerëz, nga uria, nga etja, nga smundjet, për të cilat nuk kanë pasur as ilaçet elementare. Pavarësisht mungesës së njohjeve, kjo pjesa Somaliland, shumë shtete kanë bashkëpunuar me Somalilandin në praktik ose prapa tavoline, nën tavolinë. Tazami, Etiopia ka hapur një zyre tregtare në Hargeis. Vitet e kaluar, Etiopia ka nënshkruar një marrëveshje për të përdor portin e Berberës për 50 vjet, duke kërkuar kështu dalje direkte në detin e Kuq. Ky akt i fshehur që bëhet, më pastaj zbulohet dhe shkakton tensione të mëdha në Somali, me Somalin, me vendet e tjera e sidomos me Egjiptin, i cili shtet, Kairoja zyrtare, mundohet tamam një status quo, një gjendje të qetë dhe të brisht në qetësi për të mos ju krijuar më pastaj probleme në veri të detit e Kuq, aty ku niset kanali i Suezit. Kanal ky, i cili është arteria kryesore. Arteria kryesore për ekonominë egjiptiane. Po, Shëbaja, pse dëshiron ta njoh? Për të njëjtat arsye sikur edhe Izraeli dhe për disa arsye shtesë. Izraeli natyrisht për ta marrë në kontroll detin e Kuq, nga Babul Mandab atje, te gryka e Adenit, ngushtica e Adenit, te Somalilandi, dhe për ta kontrolluar ujrat e detit të Kuq që vinë këndej deri tek kanali i Suezit, dhe për të siguruar që qetë, pasi të ndërton kanalin Ben Gurion, ta shtije në duar Izraelit, Tel Avivi, rrugën, arterien kryesore të tregtisë globale. Shëbaja ka edhe arsye të tjera. Përveç kësaj, si ndihmë Izraelit, e që Izraeli do të vepronte sipas edhe interesave amerikane,
SBA-ja i ka edhe arsyet e tjera shumë më të thella. Kryesorja tani po e përmendi është mbyllja, bllokimi për atë sa arrin t'i bllokoj të gjitha rrugët që shojnë drejt në Kinë dhe rrugët që sjellin mallrat kineze në Afrikë, në Evropë, nëpërmes Mediteranit përtej Atlantikut edhe në kontinentin e Amerikës. Kështu, miq të dashur, rritja e konkurencës globale në detin e Kuq ka shtyr qarqe strategjike amerikane të mendojnë seriozisht për rritjen e ndikimit të tyre në atë zonë, po aq, nëse jo më shumë, po aq sa është duke tentuar edhe këndej gadishullit arabik të ngushtica e Hormuzit. Përgjatë përpilimit të kësaj teme, po m'bjen dorë një studim i publikuar, një raport, një studim serioz, i publikuar nga Instituti Hoover në Universitetin e Stanford, studim të cilën e bën ish zyrtarja me pesh në politikat e jashtme Gjendaj Fraser, e cila në atë studim i rekomandon administratës amerikane që SBA-t ta njohin sa më shpejt dhe një anshëm Somalilandin, duke marrë për bazë një precedent si që ishte njohja e Kosovës. Interesi strategjik i SBA-ve, ekzistenca e një qeverisje funksionale, mungesa e mundësisë për rikthimin në situatën e vjetër dhe potenciali për demokraci që do t'i duhej vendit janë 4-5 elementet të cilat përmenden në këtë raportin, studimin e Gjendaj Fraser si arsye që Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet ta njohin Somalilandin. Njohja e Somalilandit natyrisht SBA-ve do t'ju ofronte forcimin e ndikimit në gjirin e Adenit dhe në Babul Mandab, mbrojtjen dhe marrjen nën kontroll të tregtisë globale, së paku të rrugëve të tregtisë globale, luftën kundër piraterisë, e përmenda atë filmin Kapten Phillips lart, përballjen me Huthit, që janë kërcënim serioz për Izraelin dhe për interesat amerikane në detin e Kuq, e çka është më së miri thyerja edhe e një krahu plus të dragojit kinez, e që është gryka e detit të Kuq. Gjendaj Fraser e këshillon administratën e Trump që të minimizoj reagimet e mundshme negative që mund t'i vinë nga bota, natyrisht për shkak të rëndësisë strategjike të saj dhe duke e këshilluar administratën që herëherë të përmendin edhe rastin e Kosovës. Vizionin e Fraser, që nuk punon në kryen e veti, e mbështesin figurat të rëndësishme në rrethin e ngushtë të Trump, si Peter Phan dhe Scott Perry, që ky Scott Perry i propozon Trumpit për një ligj urgjent dhe të pakontestueshëm që çon në mënyrë të domosdoshme njohjen e Somalilandit. Sipas Fraser, një faktor tjetër është dobësimi i rolit të bazës amerikane në Diego Garcia. Pas vendimit britanik për ishujt Chagos se do t'ja kthej Maldiveve, lajm më të mirë, Kina nuk ka dëgjuar motiko se kur Britania e Madhe për kundër vullnetit dhe kundërshtimit të mëvonshëm
këmbgullës të shëbave vendos që të tërhiqet nga ishujt Chagos dhe Diego Garcia ti kaloi më pastaj shtetit të Maldiveve. Përse? Sepse kjo do t'i siguronte edhe një hapësirë më të sigurt Kinës në atë iniciativën një brez, një rrugë. Nëse që kjo lidhet me politikat e tjera ekspansioniste, si që përmendet rasti i Kanadas, do ta shtime mrena shëbave, i Grënlandës, i Panamas, i Gazës, se do ta maron në Gaza atyat Trump Tower. Atëhere, nëse arrihet që kjo edhe në Somaliland, unë e konsideroj sinjalizimin e fundit të rendit botëror të bazuar në sovranitet dhe kufi, të bazuar në disa marrëveshje dhe ligje ndërkombëtare dhe lindjen e një bote të dominuar nga fuqia, vetëm nga fuqia dhe nga logjika e fuqisë që në marrëdhëniet ndërkombëtare po quhet mbi zotrim i ligjit të xhunglës. Çështja e njohjes së Somalilandit është rikthyer fuqishëm në agjendën ndërkombëtare për shkak të rritjes së tensioneve në rajonin e Kuq. Interesi i administratës së Donald Trump për njohjen e këtij vendi nuk mund të kuptohet drejt dhe mjaftueshëm pa analizuar kontekstin më të gjerë të rivalitetit global, veçanërisht me Kinën dhe ndikimin e saj në rrugët detare strategjike. Në minutat në vazhdim miq, do të fokusohem shkurtimisht, inshallah nuk zgjatet shumë, këtë që tani si paragraf i fundit e paralajmërova. Ideja e Somalisë së Madhe dikur përfaqësonte një projekt nacionalist për bashkimin e të gjithë somalezëve në mënyrë që si një trup e unifikuar të vendosin për interesat e veta para se të pyesin interesat e tjerëve. E kishin një bindje somalezët se Zoti iua ka dhënë një vend në cepin e Afrikës aty, të deti i Kuq, që do t'ju mundsonte atyre të bëheshin një faktor i rëndësishëm. Megjithatë, historia prej vitit 1960 e këndej, e sidomos prej vitit 1991, historia somaleze mund të përshkruhet vetëm me shkronja të morme dhe me ngjarje të kopshme, ndër kryesoret vdekjet në mijëra nga uria dhe vrasjet e vdekjet në dhjetra e qindra mijë nga lufta civile. Për shkak se dështoi projekte, fuqive të tjera, Izraelit dhe të tjerve, ju ka rani tash që të involvohen edhe më shumë dhe pa pyetur fare interesat e brendshme somaleze të vendosin për fatin e brigjeve dhe porteve të Somalisë. Njohja e Somalilandit, meq, duhet parë edhe në kontekst të rivalitetit amerikano-kinez dhe projektin e Kinës në nivel global, një brez, një rrugë. Nëse këtë aspekt e lam me njanë, ngjarja e Somalilandit, kyçja në të Izraelit, apo dhe shëbave, do të mbetej e fragmentuar nga tërësia e shpjegimit historik që do të duhej të bëhej. Për shkak se rivaliteti i Kinës me Shëban për të shti dhe siguruar ngushticat dhe rrugët detare sot është bërë mëse vitale dhe e rëndësishme për
fuqit e mëdha. Nëse ju kujtohet para 2-3 videove, unë përmendas të ecurat për parimet, fuqit që i ka fituar Kina. I përmena 5 aty, në 5 segmente. Një thash nuk ka arrit me siguru e Kina. Rrugët detare nuk janë në dorën e saj. Andaj Kina atakohet dhe sulmohet gjithandej. Ku mallrat kineze, interesat kineze prekin interesat perëndimore amerikane. SBA-ja është ajo e cila disa nga gushticat dhe rrugët detare i ka në dorë e disa të tjera po mundohet të shti. Jo mendoni se rastësisht SBA-ja i ka vendos mbi 800 baza ushtarake në përbot, në pika strategjike, natyrisht se me një vizion afatgjat, si një fuqi e cila për atë sa shihet sot, deri të them ma bot, deri para fillimit të luftës për ngushticën e Hormuzit, as që ka mujt me imagjinu e dikush se ka fuqi tjetër që mund të ndalë hodhin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mbase as Kina e cila thëshëm mund me pengu diçka me bo, por që mundet me ezanën shëban, se ka fuqi alternative që mund të vendoset në pozicionin e shëbave sot, as përsa afërmi nuk mund të imagjinohet. Në këtë luftë globale ekonomike, rivaliteti midis shëbave dhe Kinës, SBA-ja synimin kryesor e ka kufizimin e ndikimit kinez, sigurimin e rrugëve të furnizimit energjetik dhe të krijoj baza të reja strategjike, përveç këtyre 820 sa i ka në përbot. Njohja e Kosovës tash, që e përmena nga SBA-ja, për Somalilandin krijon një precedent të rëndësishëm, sepse Fraser, Scott dhe të tjerë që e këshillojnë, e mbas edhe ideja, filozofia politike e administratës amerikane, që e sheh të rëndësishme njohjen e Somalilandit dhe vendosjen aty, do ta përdorin si justifikim çështjen dhe rastin e Kosovës. Çfarë kanë qenë ato pikat në të cilat është mbështet rasti i njohjes së Kosovës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Një, realiteti i krijuar në teren, në Kosovë, gjenocid, masakra. 2, pamundësi e rikthimit në status quo. 3, interesi strategjik i shëbave. Dhe 4, mundësi për një paqe të mundshme në rajonin ku pozicionohet Kosova. Këto elemente janë duke u përdorur në raporte të ndryshme, në iniciativa të ndryshme dhe në biseda para dhe pas kamerave për të justifikuar njohjen e mundshme të Somalilandit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, miq, në Somaliland, në detin e Koçatit të Babul Mandab, nuk janë të involvuara vetëm fuqit e mëdha. A kemi thonë shumë herë se rajonin e lindjes së mesme, për shumë arsye që i kemi numrue, në këtë rast konkret për shkak të rrugëve detare, për gjatë gjithë historisë, që nga koha e Kalu Belas, atyhit janë sjell perandori të ndryshme. Sepse ka qarkulluar Azia me Evropë, me Afrikë, më pastaj pas zbulimit të Amerikës nga Christopher Colombo edhe me Amerikën atje. Lindja e mesme, djepi i civilizimeve, pelgu i civilizimeve. Lëni këta ignorantet e gjahilat të na, kur flasin për lindjen e mesme, flasin gjithmonë me një zhargon pejorativ.
nënçmues arabët lindja e mesme. Ja ku më thonë këtë shumë herë. Lindja e mesme është ajo shka përcakton dinamikat e politikave globale. Në videon e radhës, inshallah sante ka me mujt me inqizue, nesër me ofrua në kanalin tim në YouTube. Nesër ka me shpjegue raporti amerikano-lindje e mesme, sidomos me vendet arabe të gjirit aty. Kini me e pa. Mos të mbetohem. Besoj bin shumë se vështire keni mi ju besu veshve. Qëfar janë raportet, njët, interesat midis Amerikanëve dhe Arabëve aty? Si janë zhvilluar dinamikat me njëre pas shpërbërjes së perandorisë osmane? Nuk po thëmë se janë lulje dremiqare. Jo, po thëmë se janë faktor. E faktor është kur ka rëndësi dishka. Pozit geografike, pelg civilizimesh, feja islame ka boru nga aty, krishterimi ka dalë nga aty, judaizmi ka dalë nga aty, universitetet e para kanë dalë aty, zbulimet e para shkencore në optike, fizike, kimie janë të muslimanve, të qati pelgun të civilizime. Botën e kanë ndriçue. Renesanca evropiane, rilindja evropiane është rezultat i leximit të veprave të klasikës greke që ishin përkthyer në gjuhën arabe, interpretuar nga interpretues të thellë si Ibn Rushdi, Farabi, El-Kindi, Harazmi, Ibn Sina, Gazaliu e të tjerë, dhe më pastaj, për shkak se Roma, perandoria romake, e kishte shkatruar dhe djegur çdo gjë që ka poseduar Greqia antike, veprat të cilat vinë dhe përkthehen në latinishte me interpretimet e muslimanëve janë bazamentet mbi të cilat ndërtohet renesanca evropiane. Pra, zhvillimi evropian me renesancën i atribuohet në një sasi të madhe mendimtarve, studimeve dhe filozofëve të qasoj pjese të pelgut të civilizimit islam, të cilët tek ne gjuhelat, ignorantët, islamofobët, flasin se ja arabët andej, ja arabët këndej. Nuk dua të dal prej temës. Që kjo Somaliland, për të cilën e përmenda Izraeli, Amerika po do me njoft, që ka me bo buj, në te janë të involvuar edhe vendet e tjera. Etiopia, që kërkon dalje në det dhe shë Somalilandin si zgjidhje strategjike. Nëse krijohet aty në i farë shteti që Etiopia nuk ka dalje në det, Etiopia po bëhet fuqi botnore për Afrikën që aty. Ajo penda me madhe në botë në Nil është ndërtuar në Etiopi, zhvillim i hafshëm marra mendës, tjetër është që s'po kam ko me i shpjegu e krejt ngjarjet interesante që po ndodhin botë. Një garklan e kam, një shpirt e kam, nuk kam infrastruktur tjetër pos vetë vetës këto dhe sa po muj po punoj pra. Për ndryshe për Etiopien do të jetë një tragedi, një mundësi për një front të ri nëse vërtet në përmes njohjeve të Izraelit dhe shebave që përdo mja bo Somalilandit, nëse vërtet nuk është synimi i një lufte të re atje. Nuk e dije. Pastaj meq Egjipti është shumë i shqetësum nga humbja e fuqis dhe e balancës së tanishme në detin e Kuq. Pastaj Somalia, e cila e konsideron Somalilandin pjesë të vetën, që në fakt është pjesë e veta, ajo ka qenë një mbretëri dikura, edhe jo shumë herët, para kolonizatorve evropian kur shkojnë aty. Ka qenë një shtet, një mbretëri, mbretëria e Etiopis dhe mbretëria e Somalis kanë qenë dy mbretërit kryesore përveç Egjiptit.
S'ka pas në të rreth dishka tjetër. Pastaj, meq, aty është e involvuar shumë thellë edhe Turqia. Është e involvuar edhe Kina. Ka pas pretendime të mëdha edhe Rusia nëpërmes Wagnerave dhe Gjvagnerave. Po mundohet dishka edhe Emiratet e Bashkuara Arabe e Arabia Saudite, por me një intensitet dhe fuqi më të vogël. Pra, çështja e Somalilandit tash ka dalë nga lëvozhga e një vendi, çështje në vete rajonale, dhe ajo më reflekton shumë më larg se që prek me njëherë ujra detar të brigjet e Somalilandit. Pra, Somalilandi mund të shndrohet në një çështje nga problem lokal në një pikë kyçe të rendit botëror, për të cilën unë kam thënë se nëse ka ndonjë vend në botë për të cilën mund të filloj lufta e tretë botërore, mund të filloj, ja vlen me fillu lufta e tretë botërore, është pikërisht Somalilandi. Është pikërisht Babul Mandab, që ajo deti i Koq, Babul Mandab, deti i Koq, që shkon te kanali i Suezit dhe te Izraeli nalt, dhe që po ndërtohet kanali i Ben Gurion. Mbi 40% e tregtisë Evropë-Azi që aty ka përcen meq. 12% e ekonomisë botnore që aty ka përcen. Ka të Hormuzi 20%, 40% e ekonomisë tregtisë botnore lidhet që aty okolla për rreth gadishullit arabik. Që kjo Somaliland, që po do me u shndrua në një tragjedi e re në botë, a ka qenë ndonjëherë pjesë e teritorit të Perandorisë Osmane, me që paralajmërohen fillim se do t'i përmend edhe këtë çështje. Po, ka qenë, por jo në mënyrën e drejt për drejt dhe të plot territoriale siç ka qenë tazami Ballkani ose Kafkazi. Perandoria Osmane ka qenë e pranishme kryesisht në Zejla, në Berbera dhe në përgjat brigjeve të gjirit të Adenit. Shumë është interesant. Perandoria Osmane, qatë pjesë të botës atje gadishullin arabik, Hijaz që është quajtur, e më vonë kjo Arabia Saudite ose Arabia e Saudëve. Po, nuk ka qenë e interesume për thellësi territoriale atje, po vish brigje, për me i siguru brigjet ka kalojnë anije tregtare dhe ushtarake e të tyre. Do t'i shpjegoj përse ka qenë interesuar, sidomos për qatë pjesë të Babul Mandab aty, një 2 minuta më vonë, po, ka qenë e interesuar aty që nga shekulli 16. Më saktësisht e ku përmendën disa herë këtë shifër 1517, 1555, kur sultani Perandoria Osmane i merr në kontroll tokat e lindjes së mesme, Egjiptin dhe detin e Koq. Portugalia ka qenë aty. Luftë e madhe, 3 lufta janë bo, Piri Reisi, shqiptar kanë vdek në ujrat e detit të Hormuzit, të ngushticës e Hormuzit shumë, ka pas shumë shqiptar atëherë në Yemen. Perandoria Osmane, pjesën më elitare të ushtrisë së vet, e ka ruajtur për lindjen e mesme dhe një pjesë e madhe ushtarëve dhe ushtarakëve kanë qenë jeniqer me përjardhje shqiptare. Por kjo nuk është e vetmja që po flas për faktorin shqiptar atje. Do të çuditeni me në fund çka do të ju tregoj. Osmanët kanë kontrollu pra portin e detit e Koq, por jo qelsin e saj. Dhe sot, pikërisht ai qels, Somalilandi është kthyer në një nga betejat më të rrezikshme të botës. Pse e them këtë qelsin? Portën po, për qelsin jo. Sepse porta është hyrja në detin e Koq. Qelsi është brigjet e Somalilandit. Perandoria Osmane su interesua për atë pjesën toksore atje. Edhe për gadishullin arabik Hijazin. Ju kujtohet kjo video që e kumboa për familja El Saud, për nga e kam përjardin, çto ka qenë një video e kam bo.
e mirë, ka pas një shekushmëri shumë të mirë, solide. Perandoria Osmane ka siguruvisht rrugët për rreth aty. Ka deti, ka Jemeni, ka sene. Mrena jo, mirë po bashkë që ajo i del mollë sherri. Në kohën e Muhammed Abdul Wahabit, ngritet populli aty, nxiten nga sidomos britanikët për ta luftuar perandorinë osmane, dëbuar nga aty, duke i quajtur me terme tekfiriste, se bidatët i kanë deri në kufër, se i adhurojnë vorrët, se knejsi lutën vorrëve, ke janë shpifje vehabiste këto. Muslimani kur lutet të vorri, kur shkon me bon një dua të vorri i babës e i nanës, nuk i lutet eshnave aty, nuk i lutet vorrit, po kjo është e qëllimshme, tendencioze, hipokrite, por muslimanet luten pran një kufome të Allahu Gjelleshanu për rahmet dhe makfiret në ato shka e ka përpara. Nejse, qatë pjesën e brendshme, Britanikët e shfrytëzojnë, ngritën në këmbë dhe 3 herë shpallët një farë mbretërije Sauda aty, e treta 1930-32 mdokët njifët pastaj ndërkombëtarisht. Edhe të Somalilandi këndej ka ndodh e njëjta në kohën e perandorisë osmane. Dhe pse osmanet intereson aty? Sepse e dinë se deti Kuq është nyja e botës, ndërsa nyja e detit të Kuq është Somalilandi, brigjet e Somalilandit, sepse e lidhin lindjen e mesme, Afrikën lindore, rrugët për në Indi, mbrohen nga aty prej rivalve të ndryshëm, sidomos prej portugezve, sasanidve dhe indianve, e sidomos ju ka interesuar kontrolli i tregtis dhe rrugët e haxhit që kanë quar për në Mekë dhe Medinë. Një numër i madh i besimtarëve musliman të atëhershëm kanë shkuar aty në për detin e Kuq dhe kanë kaluar pastaj në Gadishullin Arabik për në Mekë e Medinë. Që kjo rrugë e haxhit për perandorinë osmane, e sidomos për dekadat e fundit të perandorisë osmane, ka paraqitur një nyje strategjike të mbajtjes nën kontroll të rajoneve që kanë qenë nën patronazhin e Portës së Lartë. Ajo hekurudha Stamboll, Damask për në Mekë, edhe sot është kërkesë vitale, po nuk po mujnë me e bo. Projekti është nisë dhe mdokët janë të u punue. Që haxhit shka vim për Indonezise, për Malezise, për botës, me zbrit në Stamboll, dhe nga Stambolli pastaj me tren me shku me i pa vendet muslimane, një ndër projektet më gjigante, spektakolare të Erdogan, që muslimanet me kalue andej pari, me sjellje të mira ekonomike dhe me tren me shkue prej Stambollit, Adanës e Urfës e atje poshtë në Arabinë Saudite të tanishme. Pra, është term që njifet dhe thuhet në marrëdhënie ndërkombëtare se ai që kontrollon rajonin, Babul Mandab, hyrjen e kanalit të Suezit, e kontrollon pra edhe rrugtimin e tregtisë kryesore globale. Një arsye tjetër pse perandoria osmane atëherë, e tani Turqia është konkurrente aty, ka interesat e veta. Është konkurrente me Emiratet e Bashkuara Arabe, me Egjiptin thash përpara, me Arabinë Saudite, me Kinën, me Amerikën, me Izraelin dhe të tjera. Por, nëse shtrohet pyetja, a janë turqit në Somaliland? Po dhe jo. Turqit në fakt janë në Mogadishu. Janë në kryeqytetin e Somalisë, jo në Somaliland, sepse turqit e njohin Somalinë si tërsi, nuk dëshirojnë ndarjen e Somalisë. Dhe, që ta dini, baza më e madhe ushtarake turke jashtë kufive të Republikës të Turqisë është në Mogadishu, në Somali. Dhe kjo është shqetësimi më i madh që e ka Izraeli nga ndonjë aleancë ushtarake, Pakistan, Saudi, Turqi, Egjipt.
Bile shqetësimin më të madh në raport me Turqia në ka pse i ka vendos bazat ushtarake në Somaliland. Në jugat ka jugu i Izraelit. Analist të njohur, akademik, ish ushtarak, general të njohur e konsiderojnë se Izraeli është i rrethuar nga Turqia, nga forcat turke, nga pozicionet turke. Pra, punohet vazhdimisht që Turqia të largohet aty. Baza ushtarake turke që është në Somaliland e ka emrin Turksom. Turksom. Turki Somali. Çka bën ajo atje? E trajnon ushtrinë somaleze, siguron ndihma ushtarake, kontroll indirekt mbi rajonin dhe përgatitje për projektet e mëdha në të ardhmen me synimet e asaj Turqie që e konsideron shekullin 21, shekulli i Turqisë dhe shtrirjen e ndikimit të vet. Me që është bo forcë kryesore rajonale që të jetë një ndër ato 4 fuqit, të cilat në të ardhmen do ta kontrollojnë botën, atëherë kur ndërtohet sistemi multipolar me 4 fuqit kryesore të vetme të botës, të tjerat veç numra e ndihmatar, natyrisht jo numra, SBA, Kina, Rusia dhe Republika e Turqisë. Osmanët e kanë kontrolluar bregun e Somalilandit, Turqia e kontrollon bregun e Somalis dhe tër Somalin. E ka nën kontroll dhe më shumë se nën kontroll. Njëjtë sikur Libia që kërkoi dje që ta krijojë një ushtri të unifikuar, ta ndihmon Turqia me Libien me kriju një ushtri të unifikuar të fortë, ndërsa puset e naftës që shpohen në ujrat detar të Libis janë të kompanive turke partneritet, më thon 50-50%, njëjtë kështu Somalia kërkon bashkëpunim partij bilateral ekonomik e strategjik me Republikën e Turqisë. Somalilandi pra nuk është vetëm një copë toke në Afrikë, por është qelsi i detit të Koq. Dhe kush e kontrollon atë, ka kontrolluar rrugët e botës. Tash, miq, roli i Kinës si një lojtar i heshtur por i fuqishëm e bën Washingtonin zyrtar të mos flej rahat. Kina, interesimi i saj për Somalilandin është, thash, 60% e energjisë së saj kalon në këto ujra. Ka investime gjigante Kina në Afrikë. Ka projektin një brez, një rrugë. Investimet e fuqive të mëdha që bëhen në vende të ndryshme bëhen në dy rrafshe. Infrastrukturë, për kalimin e mallrave, për shërbime dhe për sene të veta, për interesat e tyre, dhe investime në trung, investime në gjak të ri. Turqia, Franca, Britania, Amerika, Kina investojnë fort në universitete, marrin student nga jashtë. Me mira student të shteteve të Afrikës kanë kryer studimet dhe studiojnë sot në Turqi me bursa të Turqisë. Sepse i dohen njerëzit të cilët e përshkruajnë Turqinë në të ardhmen, ura strategjike gjeokulturore midis Turqisë dhe atje. Shtetet të cilat japin para për ndërtimin e rrugëve, japin vetëm atje ku kanë interesa strategjike të mesme, sepse infrastruktura rrugove është shenja më signifikante e një fuqie që e ka njët me nejt aty si gatë, se rruga vazhdon tjetë aty. Makinat, kamionat, tankat e atyre fuqive që investojnë në infrastrukturë. Nuk kanë qef në për gunga të rrugëve, në për rrugë, në për gropa, me i qitë zortë. Por e kanë dëshirë një akomoditet dhe ju dohet komoditet. Pra edhe Kina investon në universitete, në infrastrukturë, $triliona në Afrikë, pra edhe në Somali të cepi i Afrikës aty. Tash të shqiptarët, pas fillimit të sundimit të Muhammed Ali Pash Kavallës në Egjipt,
në shekullin e 16, Mehmet Ali Pash Kavalla apo Muhammed Ali Pash Kavalla ndërton një perandori gjysmë të pavarur brenda perandorisë osmane. Territoret kryesore të perandorisë shqiptare, të dinastisë shqiptare, që themi në Egjipt, nuk kanë qenë të këtij Egjipti të tanishëm, por që ky Egjipt shka është tash, një pjesë e Libisë, Sudani, Etiopia, një pjesë e Hijazit, periudha her pas here, deti i Kuq dhe të ngjashme. Shqiptarët e kanë pas detin e Kuq. Somalilandit, jo si tërsi brenda, por brigjet e Somalilandit, rrugët kryesore detare, detin e Kuq, te Hormuzi kanë vdekon me qindra, ndoshta me mijëra shqiptar, për ta mbrojt grykën e Hormuzit, si pjesë e perandorisë osmane atje, e ndërsa te Babul Mandab, si perandori në vete, gjysmë e pavarur brenda perandorisë osmane. 119 vjet shqiptarët e kanë pas në kontroll ngushticën e Babul Mandab, brigjet e Somalilandit e detin e Kuq. Egjipti i Muhammed Ali Pashës ka kontrolluar portet e Eritres, ka kontrolluar bregun perëndimor të detit të Kuq, ka kontrolluar rrugët tregtare dhe ka pas në dorë Zeilen e Berberen dhe në kontroll e ka pas rrugtimin ekonomik tregtar, por jo territorial të plot të Somalilandit. Andaj miq, kur unë shkruaj diçka, nuk shkruaj veç të bëhet interesant një status, një paralajmërim sa për paralajmërim shkeleshko. Por, që ta dini edhe njëre po them, perandoria ose dinastia shqiptare, 170 vjet shqiptarët e ka pas Egjiptin dorë, aty shep është folën. Gjemal Abdel Nasser në vitin 1952 është ai i cili e rrëzon dinastin shqiptare. Mbreti Faruk ka qenë mbreti i fundit, djali i mbretit Fuad, motra e mbretit Faruk Fevzie ka qenë gruaja e shahut Mohammed Riza Pahlavi të Iranit. Shqiptarët kanë pas ndikim, kanë pas influencë, kultura shqiptare, e cila ka mbetë pa zbuluar, e cila qëllimisht ka mbetur në sirtarët e historisë, që nuk lejohet, që nuk nxitet, që të zbulohet kultura jonë 600 vjeçare, si pjesë e pandashme e që ati thesari kulturor, e që ati pelgu që kimi lënë gjurmë shqiptare, ajo ka mbetë në hije, ajo nuk studiohet, ajo përmenet vetëm si prallë shqiptarët në lindjen e mesme, përmenet me tone melankolike, në vend se të përmenet me tone krenarie, se shqiptarët dikura e kanë pas historinë dhe dinastin e vetë, 172 vjeçare në Egjipt, jo në këtë Egjipt që njifët tani, por gati gjysmën e lindjes së mesme. Ndër tokat të cilat i ka pas në kontroll dinastia shqiptare janë edhe brigjet e Somalilandit të tanishëm. Prandaj, Egjipti modern, që është pasardhës i trashëgimisë shqiptare atje, e shet detin e Kuq si zonë jetike, kanalin e Suezit si arteria kryesore, ka kalon gjaku i ekonomisë e Egjiptit dhe çdo ndryshim që mund të ndodhë në lindjen e mesme, Egjipti e konsideron cenim ekzistencial të egjiptianëve dhe të shtetit të Egjiptit. Egjipti është i interesuar për Somalilandin, sepse ka nën kontroll, sepse e shtjen nën kontroll edhe Babul Mandab dhe siguron të ardhmen ekonomike të vetën. As Osmanët e as Muhammed Ali Pasha nuk kanë arritur të kontrollojnë plotësisht zonën e Somalilandit, zonën e thellë të Somalilandit. Por sot, fuqitë botërore janë gati të përplasen me njëra tjetrën për korridorin që dikur vetëm e preknin nga larg, koncentroheshin në brigje, për korridorin të cilin dikur për 119 vjet ka qenë nën kontrollin e shqiptarëve, të Muhammed Ali Pas shqiptarit dhe të pasardhësve të tij deri në vitin 1952, kur Gjemal Abdel Nasser me generalet e tij i japin fund
dinastisë së madhërishme shqiptare në lindjen e mesme. Natën e mirë.